Në kuadër të projektit Edukimi Evropian për qeverisje më të mirë në rajonin e Shqipërisë, në Universitetin e Qrem Çabej u mbajt forumi Studentët për Europën, Europa për Studentët. Ky projekt synon të bashkojë edukimin universitar me ndërveprimin publik, duke krijuar ura të qëndrueshme midis universitetit si qendër e dijes, institucioneve publike si aktor të zbatimit të politikave dhe komunitetit që përfiton drejt për drejt nga qeverisja e mirë. Kur nisëm projektin European Education for Better Governance in Regions of Albania, qëllimi nuk ishte thjesht të flisnin për Europën nga auditorët e Gjirokastrës. Synimi ishte më i madh, të ndërtojmë një laborator të gjallë të integrimit. Ne besojmë në modelin Triple Helix, që sot po evoluon drejt Quadruple dhe Quadruple Helix, ku akademia, institucionet, biznesi dhe shoqëria civile bashkohen për të prodhuar inovacion dhe zhvillim real për shoqërinë. Sot ky forum është provas se kjo po ndodh. Ne po lidhim media, të rinj, institucionet dhe komunitetin për ndërtuar një rajon që nuk pret Europën, por e jeton atë. Sot në prag të fitit të parë të këtij produktimi, rezultatat janë konkrete. Kemi futur për herë të parë një kurrikull bazat e qeverisjes europiane për studentë administrimit dhe është publikuar një cikël leksionesh për këtë rast. Kemi ndërtuar një rrjet aktiv në 7 bashki, por realizojmë forume të nivelit lartë me pjesëmarrje të gjerë. Kemi krijuar një model që po njihet si referencë për Ballkanin në disa terma. Këtu një falënderim i shkon për delegacionin e Bashkimit Evropian në Tiranë dhe në veçantë ambasadorin Gonzato, për mbështetjen dhe vëmendjen e treguar gjatë këtij projekti dhe këtij rrugtimi. Të nderuar të pranishëm, ne kontribuojmë, por me gjitha ne kemi një mision. Të tregojmë brezit të ri se qeverisja e mirë nuk është vetëm çështje vullneti politik, ajo është një shkencë eksakte, e mbështetur në të dhëna, integritet dhe teknologji të avancuar. Jetojmë në një kohë ku sfidat globale janë gjithnjëmër të komplekse dhe besimi publik është në provë. Në këtë realitet, Bashkimi Evropian nuk po ndjek zhvillimet, por formon një dimension të ri të rendit ndërkombëtar. Duke udhëhequr transformimin digital dhe tranzicionin gjelbër, BE po vendos standarde globale në mënyrën se si teknologjia, ekonomia dhe drejtat e njerëzit bashkëtojnë. Ajo mbron një rend të bazuar në rregulla dhe promovon një model ku fuqia nuk buron nga dominimi, por nga standardet besueshmëria dhe mbrojtja e dinjitetit njerëzor. BE nuk prodhon vetëm politika, ajo vendos standarde globale për privatësinë, teknologjinë dhe drejtat e njerëzit. I ftuar në këtë forum, gazetari Blendi Feziu ndalte procesi i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. A do hapen dyert e Bashkimit Evropian për Shqipërinë? Unë mendoj që kjo është një çështje vullneti politik më shumë se çështje performancës. Natyrisht ne duhet bëjmë pjesën tonë që të mos kemi ku na kritikojnë, dhe në këtë pjesë pastaj ne shkelim me këmbë sa herë kemi rastin. Në këtë aspekt mendoj që ne jemi përgjegjës vet, por edhe Europa nuk ka qenë dashamirëse ndaj nesh. Takimi vijoi në një format hapur diskutimi ku të pranishmit patën mundësinë të adresojnë pyetje dhe të ndajnë mendime në një dialog të drejtë për drejtë.